Jetonin vetëm prej vitesh në Tiranë. Jetonin prej vitesh në Tiranë. Si Evrau kameramani gruan e tij në oborrin e stallit të lopëve në Bubq flasin familjarët. Një ngjarje makabre ka ndodhur ditën e sotme në Kruj ku të tjera detaje janë zbardhur duke dalë në dritë në lidhje me ngjarjen e rëndë që ndodhi sot në Bubq ku një burr vrau me thikë bashkëshorten e tij dhe tentoi të vetvritej. Ngjarja ndodhi rreth orës 10:45 në një makazin në Bubq të Krujës. Autori dyshuar i krimit, 51 vjeçari Artan Ismailaj, me profesion kameraman, teksa ishte në mjetin e tij tip Ford, bashkë me gruan Claritën, 45 vjeç, në rrethana ende të paqarta, kanë hyrë brenda në magazin. Sipas policisë, çifti ka hyrë brenda territorit të objektit duke ndjekur një kamion i cili është futur për të shkarkuar ushqim për lopët, pasi magazina është stall lopësh. Ndërkohë, të paqarta janë motivet, pasi policia e Krujës deklaron se nuk kanë asnjë dieni pasi çifti prej vitesh jetonte në Tiranë. Mësohet se çifti në fjalë ka në pronësi të tyre një dyqan pranë fakultetit të inxhinierisë. Po ashtu, nga pohimet e familjarëve të tyre mësohet se çifti nuk ka pasur probleme. Aktualisht 51 vjeçari ndodhet në spital në gjendje të rëndë për jetën pasi goditi disa herë me thik veten e tij.